It is truly an honor for me to Është vërtet një nder për mua që të jem sot me ju në këtë rast të veçantë, diplomimin tuaj nga shkolla e magjistraturës. Edhe një herë, për qenë shumë fakti që të gjithë ata që kanë folur sot kanë thënë urime. Sot nuk do të flasë për politikën e SHBA-s, sepse të gjithë e dini se ku qëndrojmë. Ne qëndrojmë pranë përparimit të Shqipërisë drejt arritjes së reformave historike në gjyqësor që ta shndrojnë këtë vend nga maja deri në fund. Në vend të kësaj, sot do doja të flasë për udhëtimin tuaj. Por së pari, do doja të theksoja një udhëtim tjetër. 53 vjet më parë, një përfaqësues i nivelit të lartë i Shteteve të Bashkuara qëndronte përpara një grupi studentësh të huaj në vendin e tyre dhe u tha atyre se së bashku ata mund ta transformonin vendin e tyre për mirë. Ai burr shteti ishte senatori Robert Kennedy, i cili në qershor të vitit 1966 mbajti në Afrikën e Jugut atë që më vonë do të quaj fjalimi valizimi i shpresës, duke u drejtuar mira studentëve në një moment të rëndësishëm në historinë e tyre. Edhe senatori Kennedy u tha studentëve, e citoj, nga veprimet e panumërta të kurajës dhe besimit, historia njerëzore merr formë. Çdo herë që njeriu ngrihet për një ideal apo vepron për të përmirësuar gjendjen e të tjerëve, ose godet pa drejtsinë, a i dërgon një valzim të vogël shprese dhe, duke ka përcyer njëri tjetrin nga 1 milion qendra të ndryshme të energjisë dhe të kudzimit, ato valë ndërtojnë një rrymë që të mund shkatroj murin më të fuqishëm të shtypjes dhe të rezistencës. Me fjalë më të thjeshta, ju mund të jeni pjesë e diçka më e madhe se vetja. Zgjedhjet tuaja të vogla për të bërë gjën e duhur çdo ditë do të kenë efektin e përbashkët të çuarjes përpara të reformës në drejtësi. Reforma në drejtësi nuk ishte asgjë më pak se një revolucion i qetë me konsensus politik dhe ju të diplomuar jeni rojtar të kësaj përpjekjeje. Përpjekjet tuaja janë të lidhura me të ardhmen më të gjerë të demokracisë së vendit tuaj. Dhe udhëtimi juaj do t'ju vendos në pozicione për të ndërtuar dhe për të mirëmbajtur sistemin e ri gjyqësor të Shqipërisë për dekadat e ardhshme. Tani kjo ju jep fuqi të jashtëzakonshme përmes tyre valzave që të ndërtoni vendim pas vendimi, ditë pas dite, një sistem gjyqësor të ndershëm dhe transparent, pa korrupsion dhe të lirë nga çfarëdo ndikimi kriminal. Në atë fjalim të 1966, senator Kennedy foli për ata që nuk ishin të lirë. Së shpejti ju do të flisni për ata që kërkojnë drejtësi. Së shpejti do të jeni një pjesë e atyre që frymëzojnë kalimin në një kulturë respekti për çdo individ. Andaj ju nxis të gjithëve që të bëheni agjent të ndryshimit për një Shqipëri më të lirë, më të drejtë dhe më demokratike. Ushtrojeni këtë fuqi tuaj të re me përgjegjësi. Përfaqësojeni profesionin tuaj të ri me nder dhe kryeni detyrat tuaja në mënyrë etike. Me sy të pandikueshëm nga korrupsioni dhe me sy të hapur ndaj padrejtësisë dhe pabarazisë. Sepse secili nga ju si individ ka përgjegjësi të jetë më i mirë dhe të bëjë më mirë se ata para jush. Secili nga ju duhet të kryon valën e ti të shpresës për të mirën e këti vëndi. Dhe kur ta bëni, kur të gjithë ta bëni së bashku, valët tuaj të përbashkëta do të kryon një rrymë aq të fuqishme, sa që do transformoj për gjithmonë sistemin tuaj të drejtësisë për të mirën e gjithë popullet shqiptarë. Ky është çasti juaj për të bërë pjesë e diçka e të madhe. Ju lutem kapeni atë urime për sëri.